Sa Liberisha del me paralajmërimin e fort për Ramën. Ish kryeministri Sali Berisha u shpreh se nëse Rama prek votën e 25 prillit do të pësoj fatin e baballarëve të tij shpirtëror. Po preku votën, Rama do të marrë 20 shkurtin, do të ndjek fatin e baballarëve të tij. Do të ketë banda dhe më të forta. Opozita po vëshkon. Po liron njerëz nga burgu, Ardian Çela me gjuzin. Por faturën do ta kenë. Qoftë me programin, qoftë me kandidatët, Partia Demokratike ka bërë një punë shumë të mirë. Programi është i shkëlqyer dhe ka vendosur në qendër qytetarin. Kam dëgjuar Lulzim Bashën që ka folur për dyfishim rrogash dhe nuk ka gjë më të merituar për qytetarët se kjo. U shpreh Berisha.